çfarë po kërkon opozita? Ish-kryeministri Sali Berisha denoncoi pak ditë më parë qytetin e Shkodrës si një nga më të rrezikshmit pas Elbasanit, atje ku bandat e kriminele të bëjnë ligjin. Vijoi këtë të martë me një tjetër denoncim. Duke u referuar mesazheve të qytetarëve shqiptar, Berisha përmend emrin e personit të fortë, që siç e shkruan qytetarët, policia as nuk guxon të ndaloj. Shkodra më keq se kur në kthetrat e bandave të Noriegës, vrasës serial, bandat armatosura me makina të blinduara, kokainë të lidhura direkt me Edvinin bëjnë ligjin e çdo shesh, rrugë rrugic biznes të qytetit, shkruan ish-kryeministri në Facebook, i cili gjithashtu ka publikuar edhe mesazhet e qytetarëve. Në këto mesazhe ka të përmendur emra konkret që lidhen me mafian dhe krimin, madje edhe deputet. Qytetarët digital që siç preferon të quajë Sali Berisha të gjithë ndjekësit e tij në Facebook denoncojnë raste të paprecedenta, duke filluar nga makina me xhama të zinj që qarkullojnë në të gjithë qytetin e Shkodrës. Ndërkohë, një prej denoncuesve ka përmendur edhe deputetin Luan Harusha, sipas të cilit është financuar nga bandat e krimit gjatë periudhës së fushatës elektorale të zgjedhjeve të qershorit. Një ndër mesazhet që Berisha ka publikuar është edhe një denoncim i një oficeri të policisë së Shkodrës, i cili shkruan: "Përshëndetje doktor, jam një oficer policie në komisariatin e policisë Shkodër, nuk mundemi të japim informacion për një person në kërkim, Artan Dekovi, i dënuar me 12 vjet burgim, pasi është djali i xhaxhait të shefit të shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesat në drejtorinë e policisë Shkodër. Ky person lëvizje armatosur në qytet dhe nuk e ndalon njerëj sepse kemi frikë nga shefi." Ish-kryeministri Sali Berisha të njëjtën e kaluar, gjatë një deklarate për mediat, bëri me dije se bandat nuk janë vetëm në qytetin e Elbasanit, por janë të shpërndara, sidomos në qytetin e Shkodrës. Të heqi dorë se janë absolutisht të patolerueshme.